Mirë, do të shkojmë te kolegu Eni Ferati në SPAK, duke qenë se pas kërkesës së avokatëve të zotit Berisha për ta shtyrë periudhën se kur do të merret në pyetje ai, por edhe në fakt dhëndri i tij Amar Bërmalltezi, diçka ka ndodhur sot. Eni, më thuaj vendimi për kur është shtyrë? Përshëndetje Sidorela, si Amar Bërmalltezi ashtu edhe ish-kryeministri Sali Berisha do të merren në pyetje javën e ardhshme pasi SPAK ka pranuar kërkesën e avokatëve, të cilët kanë kërkuar pra që të shtyhej kjo seancë marrjen pyetje sepse e kanë padur për pamundur qoftë ditën e sotme, por edhe ditën e nesërme që të paraqiten me klientët e tyre për të marrë pyetje për herë të parë nga SPAK lidhur me hetimet që përkryen sa i takon dosjes së privatizimit të ish-kompleksit Partizani. Nga ana tjetër, ditën e sotme, gjykata e posaçme e apelit kundër korrupsionit dhe krimit organizuar ka lajmëruar edhe emrin e gjyqtares e cila do të shërtojë ankimin e zotit Berisha në gjykatën e posaçme lidhur me vendimin e 30 ditorit që e çoi atë në arrest shtëpie nga detyrim paraqitje që ishte caktuar më herët për të. Në këtë ankim gjithashtu që do të shqyrtohet nga gjyqtarja Iliriana Oldashi, është edhe pjesa ku zoti Berisha ka ankimuar mos përjashtimin nga trupa gjykuese të gjyqtares të akuzuar nga ana e tij për të avokatëve për konflikt interesi Irena Gjoka. Dhe tashmë që është caktuar emri gjyqtares, pritet vetëm ndërkohë këto momente lejoni të bëjmë dije që zoti Jorg kryetari i bashkisë për çfarë ishte? Një përgjigje, për çfarë ishte? Në lidhje me çfarë? Në lidhje me kallëzimin e Belerit jeni? Për çfarë keni hyrë nga dera e parë me prokurorisë? Bëj fjalë për kryetarin e bashkisë Imarës, Jorgo Goro, është do të rejë i cili sapo u largua nga ambientet e SPAK dhe nuk preferoj të jepte detaje, kam përshtypjen se për çfarë ndodhej në këtë institucion, apo jo Eni? Po, Sidorela, në fakt, kjo është hera e dytë që kryetari në detyrë, në fakt, i bashkisë së Imarës, Jorgo Goro, i cili vjen të mbaj këtë post për shkak se zoti Beleri ende nuk është betuar në detyrën për shkak të konfliktit ligjor që ai ka, pasi është vënë në akuzë nga ana e prokurorisë posaçme, është hera e dytë që zoti Goro paraqitet në SPAK dhe sipas informacioneve bëhet fjalë pikërisht për kallëzimin e depozituar gushtin e kaluar nga qelia e paraburgimit të kryetarit të bashkisë të kryetarit të zgjedhur të bashkisë Imarës Fredi Beleri, i cili në të kallëzim ka renditë emrin e Jorgo Gorë si kryetar i bashkisë Imarës, emrin e ish-ministres Olta Gjaçka, për cilën gjithashtu SPAK në fakt ka nisur një hetim, ka pyetur edhe bashkëshortin e zonjës Olta Gjaçka, e konkretisht në pyetje është marrë pikërisht ishte deputeti Artan Gaçi, tashmë një biznesmen, dhe ndërkohë, sipas informacioneve lidhur me këtë kallëzim të zotit Beleri, prokuroria e posaçme vitin e kaluar bllokoi, sekuestroi edhe një sipërfaqe toke pikërisht të përfituar nga zoti Gaçi në cilësinë edhe të investitorit strategjik, në fakt që po hetohet nga prokuroria e posaçme pikërisht mbi bazën e kallëzimit të depozituar në gushtin e vitit kaluar nga Fredi Beleri nga qelia e paraburgimit. E kuptoj, mirë Eni, të falenderoj.